Ele é professor no departamento de gastarist na Universidade de Prishtina, mirëse erdhe zoti Zenele. Mirëse u gjeta, faleminderit për ftesën. Po nisi me juve Albert, pra me që Gazeta Nacionale ishte në mesin e dy gazetave, Nacionalia dhe Periskopi, ato që u atakuan në këtë artikull, si pat realisht artikullin, a është je i besueshëm apo pritet që t'jeni në mesin e këtyre mediave që do të sulmoshet në këtë formë? Po, kështu para se me shku te artikulli i Sloboda Bosnjës për me ekzaminu krejt atë portal, spori kisha dosht me ndol te RTK-ja, se është ma rëndësishme edhe ma rëndësishme për publikun që na dëgjon. Ekziston një farë strategjie brenda RTK-s, po që nuk është zbulim i RTK-s, as i Rilian Gërvallës, po që është një farë strategjie prej shteteve autokratike, ku lojme të tila që janë me porosi, ato nuk i bëjnë gazetarët, si më thonë nuk ka hulumtim për tu, nuk i raporton gazetari, por ato veç quhen edhe i lexon prezantuesi ose prezantuesja e lajmes. Për me si dëmkus... Si një dryshe në zhargonin e medjave i thuhet off ose intro, pra po, diçka që nuk është story kronik nga tereni, po është që lexon nga... Po, zakonisht lojmet e porositura shkojnë çështë, se veç të dëmkus, nuk ta jep rastin as mu përgjigje, as nuk ka hulumtim as kurrë. Profesori Eden nuk dush me u konë në vetë dytë, asë në vetë porë në semester dytë të gazetarisë, për me ditë të drejtën për të përgjigjur. Sidomos, kur akuzë është kaqëron, se ti merë pare prej Serbisë, se ti pagu është prej Radio Qiqit, edhe nuk, asë kush nuk të thirë në telefon, pra, me të kytë, s'keni pas tiri, nuk kena pas tiri në telefon, asë periskopi se kemi bisedu edhe me periskopin, pra, këtu nuk kemi të bëjmë me një par naiviteti në RTK, se ata nuk e dinë se du të me thirë tjetën, ata e dinë, mjaft mirë se u dashtë me na thirë, se nuk dëshmë kona student e viti dytë për me ditë këtën, po është e qëllëmshme, edhe është e qëllëmshme prej nivellit politik prej levizit vetë vendosje, prej njeri ju dvetë që e kanë atër Rilian Gërvallës, sepse nuk është e qëllëmshme asë prej gazetarëve që e në atër. Se e që është spektakularë në këtë mes, është debakli që e ka pësur Rilian Gërvalla brenda RTK-s sot, kur krejt dhoma e lajmeve, krejt redaktorët, e shkruaj redaktorët, po një numër i konsiderueshëm. Basë se më nëshmi gjithë në gishta 2-3, prej dhomës lajmeve sidomos, e prej redaktorëve që nuk janë distancu. Pra krejt janë distancu prej ati lajmi, ju që nuk e këshin bo vetë atë lajmi, ju që nuk këshin raportu ashtu, pe janë distancu dhe vetë që e ka një në televizor atë lajmi. Kështu që Rilian Gërvalla, po besit që e ka marë mesajnë që edhe brenda RTK-s ka rezistencë, ka gazetarë që nuk pranojnë me po lojme tila të porositura, që na vën rëzik... Pra, ju jeni të bindur si gazet që është i porositur? Sko si tjetë ndryshë, kur dhe vetë prezentusja që e tha lojmin, u distancusët. E tha që pëndje te për ketë që e ka ledzuat lajmë. Si, që komentoni jo se shikus që përna dëgjoj? Jo, përta, unë jam në pozicë që së në komentaj. Si mund tjetë ndryshë, kur të gjithë u distancuan nga i lajmë. Pra është lajmë i porositur, është i porositur prej Rilian Gërvallës, ne para pak qasë të shepëtëm Rilian Gërvallën pas mbledhjes bordit, se qëfar me ndëm për këtë temë, a i tha se a i nuk i përcil lojmet, për a i prodhen lojme. A i nuk prodhen lojme, këtë lajmë nuk e ka prodhu rëtë këja. Këtë lajmë e ka prodhu një portal bëshnjak, shumë i dyshem për cilin do të flasë pak ma vonë, pësë është i dyshem me fokte. Po, mirë, gjithësëse do të flasim. Prof, si është kjo që faru publikua në këndvështrimin e asaj që, si që tha edhe Arbër,